Sa kuj duhet në një qendër fizioterapie tek ju apo koleg tuaj për lëmë pas këto dëmtime që mund vinë? Nuk flasim vetëm në me që jemi tek dëmtimet, jo vetëm në ato palestës, por ka dhe dëmtime të ndryshme. Nuk e di, sa ndryshon nga ato të sporteve të ndryshme, sa kuj duhet që të marrin trajtim? Është varet pak në bazë të dëmtimit, po për shumë një strapo, gradës parë do të kërkoj 2 deri në 3 javë që ai të rikthehet. Një strapo, gradës 2 shkojnë 4 deri në 6 javë. Pastaj thash grada 3, nëse kemi fibra që janë bashkuara, mund ta tentojmë fizioterapinë që të shmangim operacionin, pastaj mund të shkojë edhe në operacion. Kështu pra. Mos flasim pastaj për pjesën tendinoze, ligamentoze, thash leg pressin, ka një tendencë që të këmbët i çojnë deri në fund. Kam vlerë të lartë këto trajtimet me që jemi dhe normalisht ekonomike po flas. Duke marrë me trajtimet në fizioterapi. Me pjesën e Europës nuk kanë. Unë në këto moment duke filluar qershori, korriku dhe gushti, kam gjithë emigrantët që vinë e bëjnë terapinë në Shqipëri. Nuk e ka koston shumë të lartë. Pastaj duke parë rrogat është gjë tjetër, por aty disa dalu. Rrogat si janë të larta apo të ulta? Rrogat Shqipërinë.